Lidhja autostradës Levan-Vlorë, njohur ndryshe me emrin 100 vjetori i pavarësisë me rrugën transballkanike, është urgjente për Vlorën. Vlora nuk mund të dhe nuk duhet të prezantohet me ato pamje që të ofron sot hyrja e qytetit. Për këtë arsye, ashtu siç u premtua në prezantimin e projektit për Vlorën si bosht i zhvillimit të jugut të vendit, qeveria shqiptare ka dhënë fondin për këtë investim mjaft i rëndësishëm dhe punimet pritet të nisin së shpejti. Kështu është shprehur për televizionin 6 Plus në Vlorë deputetja Valentina Leskaj. Ne kur kemi bërë prezantimin e projektit për Vlorën si bosht i zhvillimit të jugut, të gjitha ato çështje mbeten janë në agjendën e qeverisë, janë të fazuara, pra janë përcaktuar, le të themi, fazat çfarë do jetë e para, çfarë do jetë e dyta. Për shembull, është urgjente lidhja e autostradës me transballkaniken dhe është dhënë fondi nga qeveria, është garantuar dhe do filloj, do thënë së shpejti, ashtu si që janë edhe njësër projekshës tjera që janë. Po ka ishë imediate është edhe rruga e lumit të Vlorës, e cila është bërë një gangren për banorët e kësaj zone, që kanë mbetur e pashzhvilluar pikërisht për shkak të mungesës të infrastrukturës të Leskaj. Përveç lungomares, e cila dihet që është vënë rrugë, është rruga e lumit Vlorës, e cila është bërë një gangren, do thoshë, të paktën për ata që e kalojnë për ditë, por dhe ne, do të thënë që shkojmë, e shikojmë se sa shumë vuan ajo zonë, përveç që i kam mohuar mundësitë e zhvillimit asaj zone, mungesa infrastrukturës. Leskaj tha se ashtu si që ka premtuar qeveria Rama, do të nisë shpejti punimet për bashkimin e autostradës Levan-Vlorë me rrugën transballkanike e më pas për rikonstruksionin e rrugëve të lumit të Vlorës.